Bashkimi Europian shprehu keqardhje për thirrjen që bëri Lista Serbe për bojkotimin e votimit për shkarkimin e kryetarëve shqiptar në katër komunat në veriun e Kosovës, të banuar me shumicë serbe, po ashtu përmes një përgjigje dërguar mediave në Prishtinë, Bloku Europian shprehu keqardhje edhe për thirrjen që serbët të bojkotojnë procesin e regjistrimit të popullsisë në Kosovë. Ne marrim në dieni shqetësimet e shprehura nga serbët e Kosovës lidhur me procesin për zgjedhjet e reja. Përkundër kësaj, ne i bëjmë thirrje Listës Serbe të rishqyrtojë vendimin për të mos marrë pjesë, pasi demokracia nënkupton pjesëmarrje dhe realizimin e të drejtës për serbët e Kosovës që të shprehin qëndrimet e tyre në kutitë e votimeve, thuhet në përgjigjen e BE-s. Bloku Europian tha se është kyçe që të zhvillohen zgjedhjet lokale në katër komunat në veri të Kosovës me pjesëmarrjen e serbëve pa para kushte. E zhvillimi i zgjedhjeve të reja për kryetar komunash duhet të sigurojë qeverisje të plotë përfaqësuesve në veri dhe të ndihmojë edhe në uljen e tensioneve. Botimi për shkarkim është hap në këtë drejtim, thuhet në reagimin e BE-s. Është imperative që të kthehemi në situatën kur serbët e Kosovës marrin pjesë aktive në qeverisjen lokale, policisë dhe gjyqësor në veri të Kosovës, thuhet më tej në reagimin e Brukselit.